총투르시켜. 에 구런 kam dyor që të kërkoj që ke bërë balerino. Je bërë balerino? Jo, edhe mund më vrasësh, po që mbës vdesës një rand, nuk jam balerin. Po njëri u kërë bënë sparkatën, se bënë se do bëhet avokat, e bënë se do bëhet balerin. Rama ik. Mos u zita, mos u gabo. Nuk të gënje, jo kapo, jo! Ta vras? Te me kure dash kanë plerën! Ta falën këta se Rama ik! Ma fos qërë është dhe? Palestrë, palestrë! Kam pje palestrë! Bëj palestrë, bëjmë qikë shuse! Bëj palestrë! E kujtë është kjo? Tendja? E jo, tjela! Qimja? Me lektatuja janë, me lektatuja bjema! Që të ishim të palese? Po të bëjmë palese, bëjmë qikë shumë. Po më bëjmë palese për ditë, më, qarë thua ati, më? Që që më shtru, si, sa kjo, ku pa palese t'je? Unë zve palese. Kjo edhe ku losë samë, sot mu, ma lëvi si kalin se përtoj. Sa palese përti? Qarë thua, më, po, se që unë varset në darkë, më, jeshtë në darkë i venë mëngjes, kur lajmë, tok. Po më që me shikon, janë nga 2 kile këto, se është Panata! Qarë janë këto? American Fitness! Më të mirët në trek këto janë! Ta janë më të mirët! O shishyra bleve një qepe të mamë, i shishyra! E, investim të mamë! I të angrenjë këto? Angrenjë! Angrenjë këje! Rama, ikë për kokë të ndë. E mëse kam bërë palestër, jam lodhur. Kur për palestër tje? Unë zë bërë palestër, soto, në shpi. Që ke palestër shpi tje? Po jo, bre, filova me atë shoqën time. I thash, zhvishu. Pasaj thash më zhvish. Pasaj u vesh gjende ajo. Sa u lodha kur i thash zhvish u gjende se ke idejnë. Pasaj filluan palestrë stilet të ndryshme që tis do t'i besh kurën për kokë t'ime. Qa thotje, qa thotje. Unë do t'pëj vrap, vrap, vrap. Qa që që t'a pisën, hati që t'a pisën. Qa vi, vipje, i provojnë, vipje. Vipje të bëshik, bëshik palestrës. Qa është kjo pisët, pa vire më në korenti i këte. Jo, jo, është automatikë, vipje, vipje. Që këputa për koktime. Kaqë! Kaqë, mo. Qarë dhua, mo, e, idiot, të bej unë vrap, që të thonë pas e ka filluar kapo vrapin, se ka frikë, e? Pra ndajo. Vrap, kapo vrap, qime, qime, qime. Ike, mo, usë kam rendur, kërë më kanë zirë kalashin, do rendur për këte për qefë, lem ratë. Sa, sa, shora, sa, shora. Ora, Rama ik. Qa thua? 12. Ej, do për... Ure, pëse me vrap dhekim që djetën e, nuk do ngollim thika që djetën, do fusim do në i grusht, ama bëmë qikë të vetje, në i grusht. Thikë ti? Për shtymë, se thikë ti... Qa do tje? Ure, së vitën, që ka për kraun? Unë me këta thuj qepenin e, qepenin, jo më njëri unë. Ke urdër të me biesh në fytyre të ashim me këtë grusht të aprovojme. Bite? Ti bje? Ma o fort, ma o fort! Mosu më cëna! Që ke për qikë pjesë të me? E, se të më shokë, më shokë, më shokë, më Si fillim, ti duhet të bësh bythë, në kuran se s'ke bythë. Që thot, që thot? Jo, pasaj të kesh krati, prandaj. One! Hate përvojnë pasaj të më kratë direkt! Ti mua! Rama ikë për kokë tënde! Ti dhe më zhvesh kraun mua! E, unë ti! Po qarë thua, mo, ti në burk vetëm buk të thej kur ke ngrenë, mo, unë në kësha mishin të rëlojet, mo. Ja, sheshi! E kurani! Ja, sheshi, ja, bidani, adhi heke kapetani! Rama ik, po të themi. Rama, mo, sik, siko, si sa të ndodhi. Ore ti, baterisë, bëjnë që ke më tënë. Rama ikë për koktan dhe kaq po të... Ajde dhe njerë, kaq po të them dhe njerë, dhe njerë! Dhe njerë! Dhe njerë, mo qarë thua ti ku do veshti, ullu më këtu shpejt! Rama pritje! Ale mo se që më vrejt këtu... Se që... Rama! Me hinë, Rama! Ajde këtu,
Që mos dëgjoj asnjëri. Si ma ulet ti mua krauna? Çola. Po pikshën gjëra, un pilan jone. Çfarë gjëra këto? Çfarë çik, çfarë çik? Për të psim. Vitamina, kalori, nami, nami. Prandaj. Po ti vetë këto më duan mua, më këto më duan mua. Të t'i shfijem në burg, t'i ojapim shokëve, që t'a ratizem nga burgu t'i këpusin hekurat. Ja kjo me duhet ma për kalori. Po ja si këputin hekurat ato? T'i këpusin njeri tjetrin, se shtu bejun. Qa thotin, qa thotin? Pjesë dopsojnë që i përshik se vitë, se i gle kokre e namit. Unë të dopsojnë, kush është për dopsim nga këto? Ja kjo! Ha, provoj! T'ja shpije lefteri së në këta, pa unë s'jam për të dopsojnë, le të dopsojnë lefteria. O, sa të mira këto! O, rama ikë për kokte. Në smirë, që këtë rama ikë, rama ikë, që këtë këtë? Unë që kam këta, po qarë thua ti, unë porosita një pizë, më tha me qarë shi e do me rama ikë, i thashë. Që? Po apë televizori rama ikë. Ua, ku e gjete këte kura një njësh. Ja shpjem dhe këtyre që kanë rënë në burë këta shi. Kus kanë rënë burë? Po kanë rënë kuj lejnëci se qeshtë kuj, qeshtë kuj lejnëci. Lejnëci në floshin e? E, ba, da të vejtë. Po, mira, le ta rotise se... Po, hika, hika, shi. Burgu këshu filon, ore, në mështë të vogël, pasaj pa e përbalove, mire, se përbalove, shdi me jo në lejnësit. Ku përshko, në kjo botë, nuk e dea, sjeri! Që nga emri duket lejnësit. Nuk e dea, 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 nuk e